Shiko, Sofin e dua shumë fort, e dua shumë. Dhe kam, sepse më ka rritur dhe dy fëmijë të mrekullueshëm, jo se unë s'kam marrë pjesë, por mos harrojmë që unë kam qenë 15-17 vjet i larguar nga shtëpia çdo ditë, çdo mbasdite, çdo fundjavë, çdo një herë në muaj që largohesha me sportin dhe gjithë të përgjegjësi, gjithë të peshë e kam mbajtur Sofia. Dhe për këtë domethënë duhet ta falenderoj sepse nuk ka shkollaj, domethënë të rrisësh dy fëmijë, pavarësisht se nuk i ka munguar gjë nga ana ekonomike, por nuk ka kjo gjithçka. E munguar ti? Patjetër, po edhe kjo kënga ka shumë të bëjë me këtë, domethënë, më duket sikur do t'ja këndoja, po të kisha unë zë, që s'kam fare, do t'ja këndoja unë Sofi të këngën, domethënë, është aq e bukur. Do të ta dërgoj kështu të përkthyer, është një kryevepër. Ti Sofi çaj si? Është mrekullueshëm si burr, ka të meta, nuk e vëmë në diskutim siç kemi të meta, por është familjar, është baba i mirë, bashkëshort i mirë. Është vllai i mirë, djali i mirë, i ka gjithë. Po mos mi thoni mua thuaj në njëri tjetrit tani. Mi thoni mua ja po iki un po ju lë vetëm. Ja, janë vetë, ja.